Shet trupin e saj për të rritur fëmijët, 25 vjeçari rrëfen detaje nga jeta e saj. Për 2 ditë fitoi sa për 1 muaj punë. Një 25 vjeçare nga Gramshi e divorcuar dhe nënë e 2 fëmijëve detyrohet të shes trupin e saj për të mbijetuar. U martua dhe sollin jetë 2 djem, është nga Gramshi, sot është me statusin e divorcuar. Si pasoj gjendjes së rënd ekonomike, por dhe si pasoj braktisjes nga institucionet kombëtare dhe vendore, të prostituoj në hyrje të qytetit Elbasanit vetëm për të rritur 2 fëmijët e saj. Në radh të parë gjendja rënd ekonomike, sepse nuk mundi t'i mbaj fëmijët me një rrogë normale në Shqipëri. Rrogë normale konsideron shumën prej 15.000 lek. Me nivelin e ullët arsimor që ka, nuk ka gjetur punë me pagë më të lartë. Këtë shumë parash që do e merte me punë legale për një muaj fiton për 2 ditë. Fitoj 70-80.000 lek në natë, e pa mbështetur në jetë e pa sigurt në rrugë. Edhe më kanë thunuar, ka njerëz të mirë, por ka edhe të këqinjë. Gruaja, shitjen e trupit e paragjykon edhe vetë. Shumë e ofenduar, shumë keq, por për fëmijët do të bëjë çdo gjë. Dëshiron të lërë rrugën të nisë një jetë të re. Thotë se do të largohet jashtë vendit dhe të bëjë punë të ndershme. Ish bashkëshorti e pengon. Ai nuk më jep prokurën për të ikur jashtë. Institucionet të ndihmojnë njerëzit që janë si puna ime, të na japin një prokurë nëse buri sta jep. Prostitucion fshehur të afërme. Ajo maskohet që të mos pulohet. Shpres humbur se do t'i dalë dikush në krah. Gruaja do të vazhdoj të qëndroj në rrugë në pritje të klientit të radhës.